Dritëhije mëngjesore pushtojnë oazin e shkëmbët mes shkretëtirës e ujit. Kaltërsia e kudo ndodhur duelon me vetveten duke shpalosur nuancat e pasosura të gamës natyrë. Për vjezime të çuditshme, të pezullta, të paqëndrueshme, gjyrojnë hapësirën e epërme që dominon kaltërsinë e paanë. Dielli troket diku larg në sfondin populluar nga forma të pambukta, të papërcaktuara të etershme. Rrezet të ndrojtura stërkalin pa kufirin në zgjimin e tyre të përgjumur. Një ditë e re ushtohet ditëve të kalendarit të pafillimt. Dielli tretet në gjysmëterin e agut, duke treguar pikën e horizontit si një busullë e largme, e afërme e paprekshme. Silueta të mrekullueshme të buzdetit përkëdhelen ëmbëlsisht nga rrëzëllimi i hatashëm diellor. Shtrija e një ngjyrte ujit dhe steres të përfshin në vazhdin e së njëjtës mrekullitë të natyrës. Ngjyrat e ylberta mbështjellin peizazhin marin në kontrastet e tyre të gjithpushtetshme. Diku në kodrin, dielli përplaset në bardhësinë e shtëpizave baritore që shkallëzojnë, gjarkërojnë për zgjatjen. Zhytur në faqin kodrinore, prapa mureve të dëborta, gëlon jeta e një ment ashtu njësuar me magjinë e gjithëhershme. Një kështjellë e moçme skalitur në lartësi të malit, ja te kundron fshatin aty në këmb të tij. Aty në mes të fshatit ngrihet kampanarja e një kishëze që të kujton praninë e fuqiplotit hyjnor. Dhe dielli vijon rrugëtimin e tij drejt kulmit të kupës qiellore. A është mesditë? A është buzëmbrëmje? Koha ka humbur sërish orientimin e saj. Shkëmbi dhe uji, misteri gurt dhe misteri lëngët. Dielli ka vendosur qilimin e tij vezullues mbi ujë, por për një çast ka lënë në hares ujin. Syri rok si pa kuptuar e cejake dallësh, vizitor të përjetshëm të buzdetit shkëmbor. Akrepi ka vazhduar rotullimin e ti, orët kanë kaluar, gjyrat kanë ndëruar gjuhën e tyre. Dita po ja vitet territ. Diku një anije prehet në qetësi. Diku zogjt thuaj se duan të prekin kalimthi si për faqin e kalbën. Diku një motoskaf veç për një hop, prish heshtjen madhështore të detit. Lodhur nga një ditë e gjatë, edhe dielli sa kaq duket se kërkon të pushoj. Gjithësia shkon drejt një nate ëndërrimesh. Nuancat e kuqërremta shpërthejnë në magjinë e tyre piktoreske. Gjithçka ndron pamje, dielli, rret, deti, malet. Çastet u zën vendin çasteve, nuancat u zën vendin nuancave. Ngjyrat zbardhen, errësohen. Format ndrojnë pamje, thua se diçka e pazakont përgatitet të ndodhë. Nuk është e pazakont, është diçka e rëndont, por një koshëm e mrekullueshme. Është nata trashëgimtare e përkohshme e ditës në agoni që i rëmben kurorën e mbretërimit në një ceremoni të përskuqur e të madhërishme.